5 ditë pas tekis në Rrethana ende të paqarta të Çanit Despotit 45 vjeç, I cili vuante dënimin në burgun e Peqinit, kanë reaguar familjarët e tij. Ata ngrenë dyshime mbi Rrethana dhe motivin e vdekjes së të afërmit të tyre. Versioni I dhënë nëpërmjet mjekut ligjor se 45 vjeçari babai I tre fëmijëve ka ndërruar jetë rrugës për në spitalin e Elbasanit, pasi është ndjerë keq në qeli, është I pabesueshëm për familjarët. Sipas tyre, I ndjeri nuk vuante nga asnjë sëmundje që mund t'i shkaktonte vdekjen, duke hedhur dyshime mbi vërtetësinë e ngjarjes. Formacion për vdekjen e shkakun e vdekjes asnjë pikë ato nuk kanë formacion, vetëm kaq mund të jetë në Elbasan, kërkojani në Tiranë dhe kaq ka qenë. Jo më informacion tjetër ka qenë usmur, t'japin në ashtu detaje të ullësishme, si usmur, e kur usmur, e që kur, e si e qysh. Akuza familjarët hedhin dhe për mungesën e informacionit nga ana e drejtorisë së burgut të Peqinit. Ata tregojnë se askush nga drejtuesit e burgut nuk ka tentuar të lidhet me familjarët, përveç se një telefonatë të mbëritur nga një person anonim. Mund të ketë dekë edhe në qedi. E ka marë formale, e kanë qënë Elbasan. Nuk e di si t'ja vejemrin tani. Mirë më vlaj që miku tani. Do kry, I ku parakoje se aji për të kry dënimi kisha vajtë atje. Po pëse nuk lejmërun, kjo më e keqe që më vjenë, mirë di, po pëse së në lejmërun. Kjo është më e keqe, më e rënda. Familia Despoti me origjin nga Dibra e cila vetëm para pak ditësh përbëj nga pesantar, është vendosur vite më parë në zonën e Nishtullës në Shkozet. Fatmira, bashortja e të ndjerit së bashku me tre fëmijët e saj jetim, jetojnë në kushte të vështira ekonomike. Humbja e kryefamiliarit ka rënduar gjendjen e tyre, ndaj në të tilla kushte, nëna e tre fëmijëve kërkon ndihmën e shtetit. E mirë ishte të ishte vetë të kishin babin në shtëpi pranë fëmijëve e parë. Tjerët rregulleshin tani po patin mundësi të na ndihmojnë edhe në shtetin atë. 45 vjeçari Çani Despoti ishte dënuar nga gjykata e Durrësit me 6 vite burg, për veprën penale të plagosjes në Rrethana cilësuese. Ngjarja kjo e ndodhur në zonën e Rashbullit 4 vite më parë. I ndjeri duhet të vuante edhe 14 muaj burg, për para se të lije I lirë.